për më tepër detaje, do të kemi një lidhje telefonike me kolegun Teodor Gjergën në Shkodër. Teodor, të përshëndes, çfarë ke arritur të mësosh në lidhje me këtë atentat ndaj automjetit të boksierit Arion Kajoshe? Kërë në fakt qëtë në zjavë janë raportuar më zditën e sotme në qytetin e Shkodrës, ku shënjesër ka qënë mjeti tip Land Rover, i Range Rover, në fani cili drejtoraj nga boksieri Arion Kajoshi. Këj fundit të eksaktehe nga stërvitja në lagjën rusë është qëruar nga personat të pa identifikuar në drejtim të ti me bërshëri automatiku, fatmirësisht duke shkaktuar vetëm dëme materiale në automjetin që i drejtonte. Në fakt, policia Shkodrës tashmë ka një emër të dyshuar si autor të kësaj ngjarje, bëhet fjalë për shtetasin, faktin si pas dyshime për shtetasin Alban Bruçi, i cili më parë dyshuar që vjetë pasur konflikte mes këtyre dy persona. Pra, dyshuar që në kjo ngjarje tjetë të qëtena me armëzarit jenë nga shteta si Alban Bruçi, i cili dyshohet që më parë ka pasur konflikte me të vëran, i cili i ka letemi ka ushtruar dhunë ndaj babait të autorit dyshuar kësaj ngjarje. Por mbetet që ky fakt verifikohen nga policia e Shkodrës, e cila ka ngritur grupe në të gjithë hyrjet-daljet të qytetit të Shkodrës për të bërë të mundur ndalimin e personit dyshuar për këtë ngjarje, dhe më pas shoqërimin e tij në komisariatin e Shkodrës për të hedhur më shumë dritë rreth kësaj ngjarje të rëndë në qytetin e Shkodrës. Kanë qenë në fakt një bërshirë automatike e cila është drejtuar në drejtim të mjetit tip Range Rover në lagjën rusë në qytetin e Shkodrës, por fatmirësisht ka shkaktuar vetëm dëme materiale në automjetin tip Range Rover, duke mos pasur të lënduar në njerëz. E qartë, falenderoj shumë për detajet, nëse do të kemi zhvillime të tjera sa i përket kësaj ngjarje apo zbardhje të detajeve në lidhje me këtë atentat, të kërkoj sërish linjën. Faleminderit.